Kuko. Tani, 300 Kadaleja, Hazreti 100, Sara 100, Monki dhe Toni na 50. Nuk e di ky Eraldi a foli me Tuko ti ka nisur Oriana. Jo hodhi tani direkt me fjalë, se unë Ja qoftë Zoti. Atëre, uroje se ti ka nis me shpirt se është në fund botës. Shëndet neve. Po Tuko. Tani, çuna dhe goca 300, 400, 500, 600, 1100, 1500, 1550. Duhen e 1450. Ku dhe gjoj, London. O Dinona, ku vajde? Hajde këtu shkoj ti London. Nona, komunikoni pak Nona, me hajde shkoj njëri ti të tjetrin. London edhe ti merja edhe këti të Londës. Hajde këtu. O Eralda, je këtu apo jo? Apo iku ai Eraldi? O Hazret, o Sara, pyete çka Hazretin, a komunikoj me njëri me këta çunat?